Përshëndetje, jam në Voskopoj, diku afër kampit, edhe po ta shikoni atje te, është gjaci Muameri, i cili është 77 vjeç, bashkë me Dezin. Kemi bërë një ecje tashmë, do thoja unë diku afërsisht 10 km. Tani jemi duke u kthyer. Desha ta bëja live video, por fatkeqësisht këtu nuk ka internet mjaftueshëm, kështu që po e filmoj dhe pastaj po ja dërgoj juve miq. Çfarë është siguria e suksesit? Pasi sot mëngjes folëm për suksesin. Është insistimi. Insistimi për të vazhduar, insistimi për të arritur, insistimi për të përpjekur, insistimi për të mos ndaluar kurrë, edhe nëse rrezohesh, rrezohesh me fytyrë përpara. E rëndësishme është që ke ecur një hap më tutje. Prandaj